Mirëditar, përshëndetje, mirësevjen së bashku. Vim transmetimin e drejtë për drejtë në Report Televizion, hapësirën informative të orës 11, ndajmë së pari ngjarjet kryesore deri më tani. Dy turistë italianë kanë humbur jetën në zonën e manastirit në Saran pas një aksidenti. Huajt udhëtonin me një motociklete, janë përplasur me një automjet që drejtohej nga një 17 vjeçar shqiptar. Dy të plagosur janë në spital nga kjo ngjarje. Ka ndërruar jetë pas 4 ditësh në gjendje të rëndë fosh një 18 muajshe nga Delvina që kishte konsumuar gabimisht metadonin e dajës së saj. Vajza e mitur ishte fëmijë e një shtetasi italian dhe nënën e kishte nga qyteti Delvinës. Një rezervë e madhe nafte është zbuluar pas disa vitesh kërkimin në malin e Shpiragut dhe në tetor pritet të bëhen testimet përfundimtare. Kryeministri Rama tha se investimi total do të arrijë vlerën e 7 miliardë eurove dhe premtoi cilësi premium të naftës njësoj si në Arabinë Saudite. Investimi pritet krijojë deri në 5000 vende pune. Bëhuni gati po vim, kjo është mesazhi kërcënues i lëshuar nga mercenarët e Wagner pas vdekjes së shefit të tyre, Yevgeni Prigozhin. Tre luftëtarë të masakruar të maskuar në videon e tyre kanë shuar kuriozitetin e opinionit publik botëror se çfarë do të ndodhë tashmë me këtë grup. Prigozhin, i njohur edhe si kuzhinieri i Vladimir Putin, erdhi në krye të mercenarëve Wagner nga një jetë me shumë histori, që kur mbeti jetim në moshën 9 vjeçare, grabitjet, vrasjet dhe deri tek milionat çfitonte me Kremlinin. Prigozhin ishte një njeri mirëzor që kreu shumë punë të pista në Ukrainë për llogaritë të presidentit Putin. Paktën 3 persona u vranë dhe 2 janë në gjendje kritike pas të shtënave masive në një lokal që frekuentohej nga motociklistët në Kalifornin Jugore. Sulmuesi që besohet jetë oficer policie në pension është vrarë në vend ngjarje. Luisa Gega është kualifikuar në finalen e kampionatit botëror të atletikës, ajo ka dalë treta në baterinë e saj në garën e 3000 metrave me pengesa edhe pse hyrje dëmtuar. 34 vjeçari kishte një dëmtim në kofsh, por arriti një kohë shumë të mirë dhe finalja e madhe është në datën 27 gusht.